5-6 minuta këtu ata policë, kanë myll dronin edhe e kanë lënë dronin qëtu. Këtu. Qëtu Ku, ma në qa janë vendi? një gurit. Ka kenë droni me çantë bëj kaft. Çantën e ka pas bëj kaft. Në rregull. E me, ta shumë desht ata marrë dronin, e ka marrë cuci edhe ka ik, anej ka ik. Po mirë, a ishte droni i policisë? Po, droni i policisë. Po policia ku hiku? Këta të katër që thanë që jemi E policia. kthyn për aty dhe kanë hik. Kanë Ikën hik andej. krejt, nuk i kanë pa ma. Janë kthy mas një 2 orë e gjysë, kanë ardhë, kanë marrë dronin edhe kanë hik edhe si Po kanë pa mirë, ma. Cuci, qa donte me dronin e policisë? A, si di, ata harunën. A, Po, harun, a lanë me qëllim, Ti nuk ke e di. kalu te ky përroj në këmbë? Pa, të ki Po. përroj. Tani, sa kohë desh që të vinin strukturat e policisë të Do me uniformuara? Unë i kam thirrë 1100 herën. Do me thonë me telefon. Ju lutem, hajdeni, ju lutem, hajdeni. Ata kanë më rritë rreth orës 40, 40, taman nuk e.